إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبع هداهم إلى يوم الدين ثم أما بعد أيها المسلمون الحاضرون يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون فلندريمت يان پر الله جل شأنه Zotin ton falenderojmë për ti ndihim, falje dhe mbështetje kërkojmë. Atë njëri të cilin e drejton Zoti, askush nuk mundet ta humbas. A njëri I cili ka zgjedhur humbjen për veten e tij, askush tjetër veç Zotit nuk mundet ta drejtoj. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut xhalla shanuhu, që është një dhe është I pashoq. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhamedi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin gjithmonë me të, është robi I Zotit dhe është I dërguar I tij I fundit, vëllezër dhe motra besimtar dhe besimtare. Zoti ynë thot në Kur'anin famlart, o Muhammed, thuaju besimtarve, me mshirën e Zotit dhe mirësitë e tij, ma atë gëzohuni, është më e mirë se çdo gjë tjetër që ju grumbulloni në këtë botë. Është më e mirë se grumbullimi I parave, I karrierës, I shtëpive, I pasurisë, I fëmijëve, çdo gjë që ju pëlqen në këtë botë, është shumë më pak se kënaqësia e Zotit, mëshira e tij dhe mirësitë e tij. Vëllezër dhe motra, sot flasim edhe pse ndoshta nuk e besojmë. Nëse kthejmë kokën pas Do shikojmë se kanë kaluar 28 ditë nga I madhi muaj Ramazan, e nëse hedhim pak shikimin e të ardhmen, shikojmë se janë vetëm 2 ditë për përfundimin e muajt të madh të Ramazanit. Me të vërtet, kur mendon se si filloi ky muaj, nata e parë të teravive, agjërimi ditës së parë, edhe sot I thua vetës, bindu, besoje se kanë kaluar plot 28 ditë, nga muaj Ramazanit, po mos ishte e vërtet, po mos ishte fakt që të imponohet askush prej nesh, nuk do të besonte diçka të tillë. Sot, jo vetëm ne, po gjithë muslimanët në katër anë të botës e besojnë se Ramazanit po I vjen fundi, janë ditë, ose thonë më tro që nuk janë ditë, janë vetëm disa orë të cilat pritet të kalojnë shumë më shpejt se që kaloi pjesa e kaluar e këti muaj. E teksa Mundohemi të bindim vetën tonë se po largohet muaj Ramazan, po na len ai për të ardhur vitin tjetër, për të na gjetur neve ose për të mos na gjetur neve, emocionet e njerëzve janë nga më të ndryshmet. Ka njerëz që kanë emocione që ndoshta nuk din t'i shprehin, ka të tjerë që kanë lotë në sy, ka të tjerë që janë të gëzuar, ka të tjerë që kanë keqardhje të madhe, natyrshëm, Në përfundimin e një muaj të madh të Ramazanit, nuk ka mundësi që një person I cili agjëroi në këto ditë vështira, mos përjetoj diçka në zemrën e tij. Në mes emocioneve të cilat shoqërojnë një besimtar në fund të muaj të Ramazan, kam zgjedhur të ndaj me ju dy emocione. Mendoj se janë shumë të rëndësishme, faktikisht nuk janë vetëm për Ramazan, ato vazhdojnë edhe pas Ramazanit. Emocioni I parë është ai I falënderimit ndaj Zotit, është I shqyqyrit ndaj Allahu Gjellëshanuhu. Sot, me të vërtet të gjithë pa përjashtim, themi falënderit të Zot për këtë islam madhështor që në sole, që ne nuk dim të komentojmë dhe shpesherë nuk dim të reflektojmë, por ty të falënderojmë që në bërë pjesë e kësaj feje madhështore. Falënderit të Zot që për ne zgjodhe udhëzimin dhe udhëzimin e jep vetëm Allahu Gjellëshanuhu. Ti, këtë udhëzim o Zot, e bore të dashur në zemra tona, edhe e zbukurove. Ti, o Zot, në zemrë na urreve të keqen, gjunahun, kufrin,
Prandaj ishim prej besimtarve, jo se ne ishim burrat menqur të zgjuar, por ti deshe për ne udhëzimin e Zot. Faleminderit për ty o Zot, që na dhe mundësi ta jetojmë edhe njëherë muajin e madh të Ramazanit, ta agjërojmë këtë muaj dhe inshallah të dëshmoj për mirë për ne ky muaj. Faleminderit o Zot për mundësi të mëdha që na dhe gjatë muajit Ramazan. E ku jashtë Ramazanit mund të jetë një nafile, një vepër vullnetare me vlerën e një farzi? E kur një farz ka vlerën e 70 farzeve? E kur jashtë Ramazanit është një natë më e mirë se 1000 muaj? E kur o Zot përveç Ramazanit do të hapen edhe një herë dyert e xhennetit, do të mbyllen dyert e zjarrit, do të parangosen shejtanët? E kur o Zot përveç Ramazanit ke thënë që unë shpërblimin e agjëruesit ta jap vetëm unë, edhe vetëm unë e di se sa të madhe ka shpërblimin ai që agjëron? Faleminderit pra o Zot për udhëzimin që na ke dhënë duke lexuar ajetin kuranor. Elhamdulillahi alladhi hadana wama li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Faleminderit o Zot që na udhëzove për këtë rrugë. Ne kurs mund të udhëzoheshim nëse ti Zot na udhëzoje neve. Në fundin e ajeteve që flet për agjërimin e Ramazanit thuhet: "E ju të plotësoni ditët e muajit Ramazan, e të madhroni Zotin tuaj me tekbire që ju ka udhëzuar në rrugën e drejtë, e të bëheni prej falënderuesve." Në fund të Ramazanit ka madhrim për Zotin, ka falënderim për të dhe ka shqyqyr o Zot që na bore prej atyre që mbritën muajin e Ramazanit. Ky është emocioni i parë që ndesha të ndaj me ju, vëllezër dhe motra. Emocioni i dytë është i kundërt i tij, është gjëja më normale për një besimtar i cili gëzohet kaq shumë, falenderon kaq shumë, ka dhe frikë, ka dhe keqardhje, ka dhe mërzi. Sot muslimanët, besimtarët, agjëruesit kanë keqardhje. Kanë keqardhje për një mik bujar, të lehtë, fisnik, i cili erdhi dhe iku sikur nuk ishte. Erdhi për të marrë shumë pak prej nesh e për të na dhënë shumë. Është keqardhje për këtë atmosferë shpirtërore që vështirëse e gjen njeriu jashtë muajit Ramazanit, për këtë vllazëri, për këto iftare, për këto syfyre, për këto namaze, për këtë lehtësi në shpirtin ton, që ndoshta vetëm në Ramazan një herë në vit i ndodh këtë shpirti. Sot ne të gjithë ndajmë keqardhje për mos frymëzimin siç duhet të këtij muaji. Më i miri prej nesh, po të ri me veten e tij do të shikojë se pati shumë më tepër mundësi, por nuk i bëri gjitha mundësit. E prej nesh ka shumë prej atyre që thonë o Zot, ti na fal se edhe në Ramazan nuk ndryshuam, shumë pak kemi ndryshuar. Natyrshëm një besimtar kur i mbaron një sezon kaq i madh saç është Ramazani, ndjen një keqardhje që nuk shfryzoi orët, minutat, sekondat e këtij muaji të madh. E ndoshta një keqardhje tjetër që inshallah nuk na ndodh, është keqardhja e mospranimit prej nesh për agjërimin e muajit Ramazan, se profeti alayhis salam ka thënë, ka shumë njerëz që rinë pa ngrënë dhe pa pirë, por nuk shkruhen tek Zoti prej agjëruesve, inshallah Zoti nuk na bën prej këtyre njerëzve. Vëllezër dhe motra, besimtarë dhe besimtare, por në mes ndjenjes së gëzimit dhe hidhrimit, falënderimit dhe keqardhjes, Ramazani na thot sot, në përfundimin e tij disa mesazhe. Ai thot shumë, do të mundohem të ndalem në tre mesazhe. Janë mesazhe të shkurtra, sepse shkurt flet Zoti, shkurt flet Ramazani, por shumë të forta. Mesazhe që me të vërtetë ja vlen të dëgjohen. Mesazhi i parë ka lidhje me kohën, ka lidhje me moshën tonë, ka lidhje me jetën tonë. Me të vërtetë Ramazani thot sot, o njeri, o besimtar, o agjërues, apo e kupton sa e shkurtë është koha, sa shpejt kalon ajo, sa shpejt kalova unë, sa shpejt kalon dhe jeta jote, por ti ndoshta se ke vënë re diçka të tillë. Jeta qenë ka e shkurtër, siç nisi një muaj dhe mbaroi gati sa pa filluar, që ne sot nuk e besojmë, ashtu që është jeta njeriu. Kur i afrohet vdekja njeriu, ai thën kokën të shikojë. Janë vetëm disa momente në jetën e tij. Jeta ka qenë e shkurtër, por ne se kemi ditur diçka të tillë. Mesazhi për kohën se ajo kalon shumë shpejt dhe duhet shfryzuar çdo moment, çdo sekond, se ajo që ikën me gjithë dëshirën tënde të mirë, ajo kurrë nuk kthehet. Ti ke në dorë vetëm pendimin, istigfarin,
të thuash o Zot më fal, që nuk e shfryzova këtë kohë, por ajo nuk kthehet më, se ky është urdhri Allahu xhalleshanuhu. Është mesazhi për kohën se në çdo ditë të muajit Ramazan kemi agjëruar duke mbyllur syfyrin në para lindjen e diellit, në agimin e ditës. E me përëndimin e këti dieli, kemi qelur iftarin. Këtë diel në thot, unë çdo ditë jam ai që jam, edhe jashtë Ramazanit. Lind ati ku kam lindur gjithmonë, përëndoj ati ku kam përënduar gjithmonë. O njëri, ti s'më ndryshon do të mua, unë të ndryshoj ti. Unë të marë pjesë nga jeta jote, apo e kupton diçka të tillë. Të na kujtohet vëllezër çdo ditë, koha e syfyrit dhe iftarit, se si me të nisim dhe mbarojmë agjërimin, çdo ditë ky diell na thot, o njëri, ta afrohet vdekja, por ti s'po e kupton diçka të tillë. E nisim këtë muaj me lindjen e hënës Ramazanit, e mbyllim këtë muaj me lindjen e hënës së muajit Shevval. Një lindje hëne, një perëndim hëne, një muaj nga jeta jonë. Kjo hënë ka lindur aty ku ka lindur gjithmonë, perëndon aty ku ka perënduar gjithmonë, por thjesht thot unë jam ushtari i Zotit. Unë jam simboli Zotit që të regon ty se jeta jote po kalon o njëri, ti s'më ndryshon do të mua, unë të ndryshoj ty, unë të marrë nga jeta jote, kuptoje diçka të tillë. Koha, vëllezër dhe motra, është ndoshta mesazhi më i madh të cilin na jep sot muaj Ramazan, edhe pas Ramazanit, vëllezër dhe motra, ti shfrytëzojmë orët, minutat, sekondat, a keni parë sa shpejt kalon Ramazani? Një nga arsyet pse kalon është se ne bëjmë mirë, e kemi kohën të mbushur, dhe njeriu kur bën mirë dhe ka kohën të mbushur, nuk i duket kur gjë koha. Kur i bosh, kur i kot, kur merret me gjunahe, koha e tij nuk ecën, ai don ta shtyj, ai don ta vras këtë kohë. Ky është bereqetin kohë. Ky Ramazan ka pas bereqet si çdo herë, në ushqimin ton, në shëndetin ton, në punën ton, në gjumin ton, në natën dhe ditën ton. Ky Ramazan thot, unë kam bereqet. Ky është bereqet i kohës. Për një muaj, ti bën aqë shumë punë të mira, sa ndoshta nuk i bën edhe 11 muaj tjerë të vitit. Zoti na dhash bereqet në kohët tona. E na bëf për atyre që shfrytëzojnë çdo moment, çdo sekond, për para se të ikë edhe nuk thehet më. Vëllezër dhe motra, mesazhi dhe reflektimi i dytë që dua të ndaj me ju, në fund të muajit Ramazan, ka lidhje me një jetin, ka lidhje me vendosmërinë. Çfarë e dalloi një person që agjëroi Ramazanin me një tjetër që nuk agjëroi? Mos ndoshta shëndeti ishte më i fortë, mos pati më shumë mundësi, mos pati më shumë para. Jo, e dalloi vetëm një gjë, niyeti. Në fillim të Ramazanit ky tha, unë bëj niyet për të agjëruar këtë muaj, e vendosi me shpirt dhe me zemër, e dhjetra e mira të tjerë më të fortë se sa ky, më me shumë mundësi se sa ky, nuk e bën niyet. Patëm frikë ta bëjnë njët, patëm frikë nga vetja e tyre, patëm frikë nga vendosmëria e tyre, edhe ky arriti ta agjëroi një muaj Ramazan. Këto mbetën aty ku ishin, madje shkuan edhe me poshtë. Çfarë është ajo gjë që është gjoja më e fortë brenda jetës tonë? Është njëti jonë. Njëti është hekur, është qelik, nuk ka gjë që e ndalë atë. Si kur tjetë diktatura më e madhe, si kur tjetë gjdo gjë kundra teje, njëtën tënd se ka askush në dorë përveç teje dhe Allahu xhalleshanuhu. Mund të mundin tjerët se s'ke mundësi, nuk ke para, nuk ke forcë, por me një jetë kush guzon të mund një jetën tënë? Një jetë është forca më e madhe që ka njeriu. Një jetë është ajo që shef vetëm Zotin gjithësisë, vetëm ai është problem. Një jetën nuk e shef shejtani që të ta prish atë, as engjëlli që të ta shkruaj atë. E shef vetëm Allahu xhalleshanuhu dhe e din vetëm ti. Ky është mesazhi i fortë i Ramazanit. Kush ka një jetë, ai me lejet Zotit nuk ka kufi që e ndalin atë për punë të mira. Ramazani na tregoi se me një jetë të fortë dhe me një jetë të pastër mundet që njeriu të rri 17-18 orë. Ka musliman që kanë agjëruar 22 orë në ditë në Norvegji dhe vendet nordik, 22 orë në ditë. Imagjino sa i mbetet atij për të bërë iftar, për të falë teravi dhe për të ngrënë syfyr. Sa mbaron iftari, atij vjen koha e syfyrit. Prapë do të me thonë elhamdulillah, ne patëm kohë për të ngrënë iftar, për të pirë një kafe, për të bërë një muhabet, për të falur teravi, për të falë namaznate, për të ngrënë syfyr. Por niyeti e bën këtë punë. Vetëm me niyet
mundet që njeriu të rrijë një kohë kaq të gjatë, edhe pse jashtë Ramazanit, do të kalojë Ramazani. Do shikojmë, do pim aq shumë ujë, do ham aq shumë saqë nuk e besojmë dot diçka të tillë. Ky është një jetë, ky është forca e njeriu. Ky një jetë, ky Ramazan na tregoi se me një jetë, një fëmijë është më i fortë se një i madh. Fëmia 10, 12, 13 vjeç rrin 18 orë pa agjëruar dhe çudi se si shkon mendja për të ngënë dhe për të pirë. Kur jashtë Ramazanit ky fëmijë çdo 5 minuta han diçka, pin diçka, lëpin diçka. Si ka mundsi? Është një jetë. Është forca e vendosmërisë që e dallon dhe një fëmijë nga një burrë dhe një person i fortë. Ky një jetë na tregoi se nata mund të kthehet në ditë, nuk është çudi e madhe. Mund të flem 4 orë dhe 5 orë, nuk u bë çameti, që pa gjumësia pas ka lezetin në vetë, që njëriju mund të ri pa ngrën, pa pir, mund të falet natën, mund të shkoj prapë në punë nesër, edhe jetë të vazhdoka shumë bukur, vazhdoka normalisht, një jetin atë regon pra vlezër dhe motra, që ne kemi shumë mundësi, nëse duam, me të vërtet mund të bëjmë shumë gjërat mira. Ne mund të lem ushqimin, mund të lem dohanin 18 orë, mund të lem thashe themet se prishma gjerimin tonë, mund të edukojmë betën tonë, pra shkurt, ne mund të përmisojmë jetën tonë. Ky një jetë ka dash Zoti që vazhdojnë dhe mas muajt Ramazan. Sa herë që të bësh një jetë për mirë, bëje atë mirë. Sa herë që të bësh një jetë për të ikë një të keqë, ikë asaj të keqë, edhe mas muajt Ramazan. Deri sa të dali shpirti prej gurmazi, dhe sa të lindi djeli prej përëndimi, një jetin e ke me vete. Sa të të vijë vdekja, e ke ushtarin më të fort, o Zotë në i pastron një jetët tonë, në i forso këto një jetë, dhe gjithmonë në i bëjnë rrugë të hajrit. Mesajë dhe reflektimi të tretë dhe i fundit, vlezër dhe motra, është mesajë i shpresës së madhe që duhet kemi tek Allahu Gjellëshanuhu. Në fillim të muajt Ramazan në ka thënë profeti a.s. se natën e parë të Ramazanit thret një engjël dhe thot, ja baghi el khajri akbil, o ja baghi el shërri etbir, o ti që kërkon hajrë afrohu, o ti që kërkon shërë pilargohu. Për çdo natë në ka thënë profeti a.s. se kush agjeron në Ramazanin me besimin dhe shpresë të këzotit do t'i falen të gjitha gjunahet të kaluara. Kush falë namazin e natës, me besim dhe shprejës të këzotit, do të falen të gjitha gjunahet e kaluara, në ka thonë, kush falë të lutët natën e kadrit, me besim dhe shprejës të këzotit, do të falen të gjitha gjunahet e kaluara. Për natën e kadrit, në ka mësuar pejgamberi a.s. se duaja më mirë, e më e dashur të këzotit është, kjo dua, o zot, ti e falës i madhë, ti e bujarë, ti e pëlqen faljen, më falë mua, o zot. Natën e fundit Ramazanit, në ka thonë pejgamberi a.s. është amnistia dhe falja më e madhe. Vlezër dhe motra, të gjitha këto përgzime dhe siharigje kanë lidhje me një gjë, me shpresën të këzoti gjësis. Ky zot të pranon, kur të rëzohesh, thot ngrihu, kur të shtërmohesh, thot drejtohu, kur të të nëzihet dynjaja, të mbyllen dyer, të gjitha dynjaja, thot dera ime është gjithmonë e hapur. Sa ta ke shpirtin me vete, sa të mos jetë bërë kiameti, vetëm mund të presë. Si kur të gjithë të refuzojnë, unë jam ai Zot që kam qenë gjithmonë, unë thot t'i pranoj të gjitha gjunahet, madje mund të t'i kthej dhe në të mira, po e mbyll me hadithin e bukur që të regon profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur transmeton prej Allahut, prej Zotit të thij, o biri i Ademit, për derisa ti më lutesh mua dhe shpreson të kunë, unë t'i falë të gjitha gjunahet, e për këto nuk pyes asë një person, o biri i Ademit, po arritën gjunahet tuaja në kupën e qiellit, e ti mjafton të më kërkosh falje me pastërti mua, unë të gjitha këto gjunahet ti falë, e për këtë nuk pyes as një person, o biri Ademit, nëse për para meje ditën e llogarisë, do të dilje me gjunahet, sa që është vetë toka, por një gjë se ke bërë, shok mua së më ke vendosur, unë të gjitha këto gjunahet ti falë, ti këthejnë të mira, e për këtë nuk pyes as një person. Ky është Allahu Gjellëshanuhu, ky është Zotu Jin. Është i tillë në Ramazan, është i tillë dhe mas Ramazanit. Gjdo kush që troket në derën e ti, Zotu e ka përborë që ti hapat derë, ma dhe nuk ka nevojë trokasësh, ajo është gjithmonë e hapur, ky është Zotu Jin, edhe jashtë Ramazanit, tja themi këtë vetës tonë, tja themi dhe atyre që spatën mundësi të agjerojnë Ramazan, të gjithë atyre që mendojnë se nuk bëhen më, të themi Zotu thot, eja, sa s'ka dalë shpirti, sa s'është bërë kiameti, se unë të presë, ti e robi im, e unë jam Zotë jytë, e kush përveç meje ka për t'i falur gjunahat. Jo vetëm që t'i falë,
por unë knaqem kur ti kthehesh tek unë. E lusim Allahun Gjellëshanuhu në fund të kësaj hytbje, në fund të muajt Ramazan, të këtë pranuash për nesh agjërimin e këtyre ditve, namazën e këtyre netve, leximin e Kur'anit, punë të mira, sadakan, zakatin, çdo gjë që kemi bërë, të i këtë falur Zotit gjithë mangësit, boshllëqet, kusuret, gjunahet tona, Ne këtë lartësuar gradët tona, o Zot, këtë Ramazan, bëje dëshmitar për ne, dhe jo dëshmitar kundra nesh, bëje ne për ne dëshmitar të mirë në këtë botë, ferë dhe nga zjarë i gjehenemit dhe shëfaat dhe ndërmjesim për të hyrë në gjennetet tuaja. Allahumma amin, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Ka kohë për të këthyër, ka kohë për të marë më shumë se vape, ka kohë për të thënë që do mundohem t'ja jap hakun deri në sekondën e fundit këti muaj Ramazan. Mos harojmë se ka ngelur dy dit agjërim dhe dy dit agjërim në rrugë Zotit është problemi madhë, sepse një dit që agjërohet në rrugë të Allahu Gjellëshanu me vështirësi është largim 70 vite nga zjarë i gjehenemit. Kjo nuk është gjë e vogël, ka mbetur dhe dy net të mëdha, të rëndësishme të muajt Ramazan. Ka mbetur nata e sotme, është nata 29 Ramazanit, është natë teke, mund tjetë dhe nata e kadrit, kjo nuk është qudi, duhet shfryzuar maksimum, por ka mbetur dhe një natë tjetër, nata e 30, ajo është nata e fundit e muajt Ramazan, për cilën tha profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur të vijë nata e fundit e muajt Ramazan, Zoti thot engjëve të ti, dëshmoni se të gjithë këto që kanë agjeruar i kanë falur, ju kanë dhënë amnisti, Kur e dëgjuan këtë, shokët e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam pyetën dhe than, a e ke fjalën për natën e Kadrit o profeti Zot? Ai tha, jo, nuk është nata e Kadrit, është nata e fundit e Ramazanit. A se keni parë punëtorin i cili merr shpërblimin e tij në momentin kur mbaron puna e tij, natën e fundit të Ramazanit mbaron puna e agjëruesit. Ajo është nata e dhënjes së shpërblimit të madh dhe shpërblimi më i madh që jepet Thot Zoti, ty të kam nxjerr nga zjarri i xhehenemit, nuk ke për ta parë me sy atë zjarr. Allahumma amin. Të gjithëve na bëf Zoti për këtyre njerëzve. Kjo pra është, nuk ka ngelur pak, ka ngelur shumë, ta shfrytëzojmë. Mos harojmë gjithashtu se në këtë muaj të madh, në fund të tij Zoti na ka bërë obligim, një obligim të vogël financiar, por me vlerë të madhe tek Zoti. Sadakatul fitri, sadakaja e prishjes së Ramazanit, e daljes prej Ramazanit, është një vlerë simbolike. Por është pastrim për gojën e agjërusit, është kënaqësi për Zotin dhe është sadaka ndihmë mbështetje për nevojtarët dhe për njerëzit që presim prej nesh, është një vlerë simbolike për 3000 lekësh të vjetra për çdo antar të familjes tande, është e mira ta nxjerrim, qëlloj vetën time, të gjithë ato që se kanë nxjerr akoma, ajo është lejuar të nxjerret edhe para këtij momenti, por duhet të nxjerret më patjetër përpara se të falet namazi i Bajramit, përndryshe nëse nuk nxjerret nuk shkruhet për sadaka fitër, por thjesht për sadaka, edhe mund të themi që ngelet mangët shpërblimi i agjëruesit. Të gjithë ata që e din, mes tyre dhe zotit të tyre, që paraja e tyre ka mbritur nivelin e zekatit, i ftoj ta nxjerrin këtë zekat, është shumë simbolike, është pastrim për paratë të tyre, ruajtje për fëmijët e tyre, është kënaqësi për Allahun Gjellëshanuhu, dhe koha më preferuar është muaj Ramazan, pasi në këtë muaj shpërblimet shumë fishohen, gjithashtu kujtoj vetën time dhe ju, mos harojmë namazin e Bajramit, është nga simbolikat më të mëdha të fesë tonë, të dalin të gjithë ata që janë falur, që ndoshta janë falur, burra, gra dhe fëmijë, pa përjashtim, si në për xhami apo në përsheshe, të përjetojmë kënaqësinë e kësaj dite, mos harojmë atë ditë ka një shpërblim të madh, për cilin ka folur pejgamberi alayhis salam, agjëruesi thotë ka për çdo ditë ku prish agjerimin nga një kënaqësi dhe gëzim, dhe gëzimin e muajt e ka ditën e Bajramit. Ajo është prishja e plot e agjerimit, është dita ku Zoti krenohet me ata që kanë agjeruar, kur jep fale dhe amnisti, shalla Zoti e bën këtë Bajram hajër për ne e familjet tonë dhe gjithë muslimanët, dhe ditët që vinë vazhdim janë edhe më të hajër se ato që kanë kaluar. Allahumma amin, amin. آمين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا
Allahumma innaka afuwun kerimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun kerimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma izzal islam wa ansuril muslimin. Allahumma izzal islam wa ansuril muslimin. Allahumma izzal islam wa ansuril muslimin. Allahumma rabbana la tu'amilna bima nahnu ahluh wa amilna bima anta ahluh. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم ربنا ارحمنا فوق الأرض وارحمنا تحت الأرض وارحمنا يوم العرض عليك. اللهم آمين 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 والحمد لله رب العالمين. اللهم نقرأ نفتيذ إن شاء الله. وأقم الصلاة.